Dhe mua këto janë dy vajza shumë të reja në mosh, po të cilat janë mjeshtre, a, mjeshtre të karates, me ripëzi, black belt në gjuhën angleze. Po tut në pak edhe mi u bo pytje, më smi u rajt. Qika, mirë se erdhët, me mua këtu në studio është Hatixhja edhe Elorina, mirë se erdhët nga klubi As. Fillimisht duhemi të tregu ka sa vjet i keni, edhe a jom në rrezik për nai dajak me hongër ajo? Jo, sot jo. A, sot jo, a, sot miri pas nga punë. Faleminderit që jeni në studio këtu me ne. Faleminderit edhe për juve që na keni ftu. Unë një kam 21 vjet edhe ushtrojnë klubin e karates As Gjilan, vim prej Gjilanit. Mirë se erdha. Elorin? Edhe njëherë, unë Elorina, jam 16 vjeqore, vim prej klubit As nga Gjilani. Tregomni që sa vite jeni me karate në Tumar? Unë mirem rrath 10 vite me karate prej moshës 10 vjeqore. Ndërsa? Edhe une i kombo tash 6 vite, po ashtu prej moshës 10 vjeqore, pak ma shumë me lufta. Sa është e vështirë për vajza më marë me sportin e karates, po sa është edhe ma e vështirë për me fitu këta që ju e keni fitu tashma? Është pak sa e vështirë, po shkaku që jemi në Kosovë të jetu, mendoj që është pak e vështirë për shkak përkrajeve edhe kushteve që i kemi, po kemi arritë. Pa marë parasysh gjitha sfidave, ju keni arrit, apo jo? Kisha me thonë që ka njerë kemi paragjykime, se jemi qika, është sport, luftarak, nuk bëm për qika, nuk do kësh mirë, po apet, ma mirë është me bo diçka që ti e dënë, se jo ata që të pëlqenë. Që sa mirë. Tërkomni pak për gjitha këto që na e kanë mbush studion. Keni medalje, keni kupa, keni mirënjohje, gjitha këto. Gjitha këto janë mirënjohje, janë falë për kushtimit tonë, gjithashtu edhe për krajës prindve, edhe që ushtrojnë atë trajneri Alban, i falenderoj shumë, edhe gjithë ata që na kanë përkra. Kena marë pjesë edhe për gara, në për që na ka ftu federata që kemi marë pjesë. Jëmë kampion e Kosovës rrëdhë gati 7-8 vite. Ko marë pjesë edhe për kampionate botërore, evropiane, prej kadeteve deri tash gati senior, që është kategoria më e rëndë, që fillon për plus 18 vjeqë. Në vitin 2017, me thonë që në kadet 14-15 vjeqë, kam qenë në kategori minus 47 kg, edhe në kampionatin evropian, Kosova ka marë pjesë për herë të parë, që është pranu në federatën botërore, edhe jam radhite e pesta në Evropë. Kam qenë ofër medalis për vendin e tretë. Ndërsa unë pak me i noti, sa ati gja pak ma e modhe, disa fitore pak ma shumë sëne, po unë pak ma ri, si një 16 vjeqore. Karriera jam karate mu i me thunë që edhe pse i kumbo 6 vjetë në karate, qëta është ka fillu e ndë mu kuptu me umbush ajo plëtsia e kuptimit edhe rëndësis. Si vjetu ka qenë hera e parë që one ku mujtë me po një gorë që është i gorë atja është në Evropë, ka qenë hera e parë që më kun Kroacia dhe më kun pas një ndjenë pak ma ndryshe, si më kun hera e parë që po hinë gora, për prapë se prapë, me ndime në trajnerit dhe më ushtrimet që i kena botën kohën, me arrit diqka dhe kom luftu atje, ku kom luftu me një Gjermane, po kom humbë në sfidin e parë, në garen e parë 2-1, pak me vështirësi ajo në premje, por prapë se prapë nuk është keqë. Muj me thunë se karatja për mu qëta është ka fillu me kuptu, kom fillu me kuptu se qka është karatja, se ku muj me mri, është fillimi jam edhe me besoj që kom e bo halo ma shumë se që kom bodi tash edhe pse jom zgjedh disa herë kampione, si vjetë ka qenë viti i pari jemi si juniores, se të gjithë karatistat e din junioret janë dy grupë mosha, ku hinë 16 vjeqoret dhe 17 vjeqoret, po prapë se prapë mirë. Qëka do të thotë për ty ndjenja të qenurit mjeshtër i karates? Diçka që shumë e modhë që na edhe kur jëmë nisë me fituat gjo, me marat brez, kum menu disa herë dhe kum py trajneri nëse jam, a unë jam ajo që muj me marë qatë brez, ose a jam tamon që e gatshme, a? E gatshme me marë qatë. E gatshme, pikërshpër me meritullet. Po, prapë se prapë trajneri e dim, e falenderoj mas shumë të ato,
i cili brenda ne ushtrojmë 3 anë njof, po ai për neve ushtron goti se të njofën, përveç që ka punën e vete, kejt na jep neve vëmendjen edhe na ushtron 6 herë njoft pas punës, para punës, si ka mundësit e ti, edhe besoj që e meritojnë, edhe meritojnë a mja zbardha ti ftyrën me këtë brez. Për ty, Atigje? Ki tash më shumë vite që merresh. Është një ndjenjë shumë e mirë dhe pa përshkrueshme, se ky sport ka, shumë disiplinë, don shumë disiplinë edhe më marr me këtë sport është diçka shumë e mirë se e na largon prej rrugëve të këqija, mendoj, edhe fiton një vetbesim të madh, edhe të shtyn me ushtru sa më shumë. Momentin që fillon me ushtru është diçka pa përshkrueshme në arena ndërkombëtare, sidomos kur ti je gora jashtë, është diçka e mrekullueshme, edhe kur presin krej prej te me fitu. Sidomos edhe brezi i zi ka vullos me me thonën që këtë këto atë arriturat e kanë vullos me brezin e zi. Shpresoj edhe andera jam është që mu bo kampion e Evropës ose botës, që këtë këto mundimet, këtë këto ushtrimet, mendimet e trajnit që mja u zbarë syre edhe trajnirit, edhe prendve edhe vendit e krejt. Edhe vetës në përgjësia, po jo, sepse ti në fund të ditës krejt mundin, po e bën në një formë ose tjetër ti, gjithë stërvitjet, ti nuk i mungon as njëherë stërvitjeve, ti i gjithmonë aty prezent edhe pse jo, për me e bu pak edhe për vetën, apo jo? Po. Sidomos kisha pas qef me ndërhy, më u kalzu që i vojzë dhe me luftu për vojzë, sepse këto dita u bo tema kryesore vojzat e drejtat e vojzave. Shumë e vërtet. Ta shtregom një pak, që shumë shohin shoqëria, shokët, shoqet, a kanë frikë pe juve kur të kalo, a ndrojnë rrugën në dalin atojnë? Është gjithmonë ai paragjikimi që është karatise, mundet me arre, mundet me bukta, me shfaq. Po, apet se apet, mundomi mi tregu që sportin tonë e bojna se e kena qef dhe bojna të vendit caktum që dohet me bo. E po të lutem. Gjithka që është me qef dhe me dëshira arrijet, dhe besoj që është kam u shpërblu, gjithmonë. Që është janë kushtet karates për juve? Në Kosovë po flasin përgjithsi, po në këtë rast tek vendi ku ju ushtroni? Kushtet janë të mira, po besoj që kam u përmirësuar edhe më shumë, me pas përkraje prej komunës, ose edhe nërmën... Pikrisht mungon përkraje institucionale në këtë rast? Po, sponsorave shumë të tjera. Ku e shëvetën mas pak viteve? S'po e caktojmë një numër, po pak vite. Të pak të në kampione Evropës, me arritë këtë qëllim. Vajzat vogla kështu me vjetë, po me andra shumë të mdoja, apo jo? Po, po, gjithmonë. Keni qenë në strugë me gjasë së fundmi? Gara e fundit që kemi qenë edhe kemi të regu ka gja një rezultat sepse kemi pas një pushim mujor që kemi bo dhe struga ka qenë si vjetë gara ju në para që kemi rikësyn këtë vjetë në karate edhe tash kur ne shkum fillum i fitum 11 medalje torta i kemi fitu 2 medaljet argjenta edhe 4 medaljet bronza po flasi klub individualisht medaljen e artë vendin e parë po ashtu edhe Hatigja, po ashtu kemi edhe shumë vëmi që në shumë atë vogël se na kanë tregu vetën edhe kanë fitu vendat e parë. Një fitore, një sukses i jashtëzakon shumë i klubit, po besoj që kjo është falë trajnerit, që ju shtynë gjithmonë për para. Tash me më tregu drejtë, ju jep më shumë vëmendje vajzave apo djemve? Në klub kemi veç vajza, besoj që... Okej, që një ka vetëm për femrat atër klubi, se pas në pas këtë informacion, kështu që... Jo, është, ka dhe djemë, më ka që që më vajza kërkisa shumë e madhe dhe prej femrave. Ha, do me thëmë paradgjikimet, na nuk po i përmarin parasysh, apo jo? Ja, jo. Si do më zinja femrore, ma e ka qitë kështu më mbra pa shpinës. Ka shumë femna atë. Ka shumë femna. Ka shumë femna, për besoj që një tarë Po, besojmë që po. Pak të në me mbrit diqka, pak është shumë si ajë. Mës mja kalu, po mju afru, sepse mja kalu më ndoshtë ashtë shumë fjole modhe. Mirë, garat e së ardhmes, cilat gara i keni në list të cilat dhe të me në list? Djetore është kampionati i Kosovës, që shpresoj me fitu, pasë me prezentu Kosovën në kampionate evropiane dhe botërore. Edhe harru me cikë, se ati gjesht pak më e modhe, është edhe kampionati Balkanik tash në tur, që po presë pak të ndiqka me tregu që mëj me bu. Unistenje. është vetëm tek Unistenje, deri tek Unistenje, atës është për më matë maj.
Bukur, unë uroj shumë suksese për shpresoj që të ktheheni faqe e bardhë, ashtu siç edhe na e keni mbush studion sot me shumë medalje, me shumë kupa. Pse jo që vajzat të tjera që po na shohin të marrin shembull nga ju edhe të bëhen edhe ato. Të zojat e vetës, ndoshta jo në sportin e karates, po në gjithçka tjetër. Ishte kënaqësi ju pasën studio, ju falenderoj shumë. Edhe uroj shumë suksese. Faleminderit.